Dhjetra mijëra njerëz u mblodhën pranë portit të Portsmouth për t'i dhënë mirëseardhjen aeroplan mbajtësës më të madhe të ndërtuar ndonjëherë në Britaninë e Madhe. E quajtur HMS Mbretëreshë Elizabeth, Luftania 3 miliard dollarshe e Marinës Mbretërore, mbërriti në portin MM ku pritet të ketë bazën për 50 vitet në vazhdim. Mjeti lundrues 280 metër i gjatë dhe me një peshë prej 65 mijë tonë, i është nënshtruar provave të shumta detare pas daljes nga kantieri detar në Skoci në muajin qershor. Kryeministra britanike Theresa May e cilësoi anijen si simbol të Britanisë së Madhe dhe tha se ajo përcillte mesazhin e qartë se vendi ishte i vendosur për të mbetur një fuqi globale gjatë viteve në vazhdim. Britania është krenare për këtë anije dhe për atë që ajo përfaqëson si një prej anëtarëve kryesor të NATO-s, si fuqia e parë ushtarake në Europë dhe pjesëtare e përhershme e Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Britania ka përgjegjësinë për të ndihmuar në ruajtjen e rendit ndërkombëtar dhe për të mbrojtur vlerat liberale. Si pjesë e përgatitjeve për mbërritjen e luftanijes dhe ekuipazhit të saj prej 700 personash, rreth 20.000 objekte u zhvendosën nga porti Portsmouthit. Avionët F-35B pritet të bëjnë fluturimet e para të provës nga aeroplan mbajtësja vitin e ardhshëm me një ekuipazh prej 120 vetësh që aktualisht po trajnohen në SBA.